de sotës dhe jo, si shtashe, dy gola shnuazve. Më të mirë që kanë dy skuadra, pikërisht e Sokol Psikalleshit, Rathe Kuksit dhe ajo Daniel Gjafajt, tek skuadra e Teutës, që dy nga 11 gola. Një dhe njëse në gola shnuazve, kërëson Kroatis këndër Beut, Pero Pejq. Një dhe të kizu Quku, një dhe vijimi, Kuktës. Në gëtë topi, në kraun tjetër, në rrëndë në sakt një dojë, gjama pas uqe. I në njërë shëpasimit i përpare në kraun e majtë e kë numri 33, Pierre Boja. Dhe Boja, Cikaleshi, për mund të avancoj, nuk janë del, për e kur po vetë për e të fundit topin, që të kje do të topi umër e kamarën e Pierre Almuqa. Uqe, në simit i në kraun e majtë, dhe ku ka avancuar dhe Hadlaci. Usimi Hadlaci brënda zonës, topi dhe dhe umër pas, shpëtno për mrekulli, porta skuadrës Daniel Gjafaj nuk arrin të kontrolloj topin. Ka marr Uqe. Dhe prapa Uqe rrezikshëm. Në pas të dyrojnë dyrin dhe Smiley. Cikaleshi. Ishtë par topi. Prapa Amataj. E revidojnë së rinjëtare dhe Kuksit. Sokol Cikaleshi. Përdojnë kaloj. Adel një afmir. Gjithë Cikaleshi. Nuk arrin të të merët veshtë duhet me Pierre Boja. Larguar me njerë. Batha. Svajli, në krajë me bjath. Këtë për para, në kërgjit Gjizu Quku, të vrej for, në rrën në Gjafir da Silva. Përmëndon në krajë më djetët të ganë si Nika. Në të gosë rrishë brënda zonës, Samp, më pas Gjafaj. Në rrën Malota, largon dhe Uqe. Që ndrojnë kontrolën topit skuadra e Teutës. Sam nuk Uqe topi brënda zonës, që në thash da Silva nda i cika leshin dhe ka larguar. Në kemi ribënit me duar në përket Kuksit. Nërbeu Tirona sa nesën Super Sport do tjetë për të gjerin cita me Slushkins dhe Vlasnis në orën 14. Uqe. Këtë të për para. Julio Gjarin të ullë një këmjerë, shërbend e kë Cikaleshi, brënda zonë Cikaleshi, në kërë arsimë për godinur, gjithë një Cikaleshi, godet, Fred Rizvani. Kapa topin, Hadlaci, topi i lërguar në fin nga Henry Uqe. Pierre Boja. Këmë që këmëllim me Cikaleshi nuk e den në rrim sakt në kokë Osmani. Në të bina qënë për shpande e Kuksit. Në topi në Ahmataj. Në më njërë të këtë Fik Osmani. Fik Osmani. Në të provoj dalë të Uta. Gjafaj. Nuk më rrim të këtopi në rrim përpana ti Uqe më pas Braja. Simi në kramë dhja të Gjizu Quku. Prapa topi i Zuchukut, Smiley, Goja. Topi do të dhekë Henry Uqe. Përbon të avansoj vetë Uqe, er kraun e majtë. Kjerë Boja, një të mirë pasimit e kësokon Cikaleshi, për balë tjeshtë Osmani. I tjetë Cikaleshi, njërë e zonës, një për një me Osmanin. Cikaleshi ka apsiren, e këtu. Uqe. Dhe Uqe pasimi i, më të mirë të Cikaleshi, por dërinë sakta Silva. Arrin të rekuperojnë topin një ditë lojtarën të Teutës, Jakupi. Në kabajnë e besës, tu përëvon Sam. Gjafaj, topin e prapa Nika, ka mundësit godas. Nika, ka gabuar në pas. Mundësit e kundërësumi për skuadrën e Kuksit, Cikaleshi. Pierre Boja, avanson me shpëzirë në kraun e Mahdi Ljogja. Preferon Cikaleshi në Pierre Boja, Cikaleshi brënda zonës, ka mundësit goditja, dyve. I vëndë me shenjë, të largojë. Një dhe këtu përvon një dhe skuadra Kuksit. Në fani skuadra e Teutës, largon të më në pas Smiley. Kërkën të nëzitojnë dursakën. Uqe. Julio Gja. Karin do të avancoj rivënja nësori përket Teutës. Thank you.
Union Jack ka mundësi, arrin të vazhdojë mirë në zonës Union Jack, topin i qendër, nuk arrin dot Izuçuku. Hektori Drizaj. Joel. Provon kaloj Joel, nuk ja del dot. Uçe, si mjafti mirë tek Cikalleshi, provon kaloj Cikalleshi, nuk ja del. Hyrë mjafti mirë Bata. Më pas Albi Dosti. Ki Albi Dosti, topi, rëpmaj, teknik. Kundërshtimi i skuadrës Kuksit, Pierre Boja. Provon të avancojë tepër shpejt, Pierre Boja është i lirë, ka ndjenë Vilfor, Jusa për të shtopi, pozicioni është i rregullt, Izuçuku varto për para. Halaci. Kërë i parë dhe për Suleiman. Më pas Hoxha. Topi marë, një fjerë nga Karabeci, ka dhe një falë në e ti, shkartuar të pikrish nga nulli, e bunësi kundështarëve për të avancuar para me një rivënë ansore. Me njërë në kapiteni Hallaci, e pas Uçe, sërish Hallaci, një aftë i mirë topi dhe kë Yli Hoxha. Usimi të bëri lartë e ti, përfundon në duar dhe portierit Ilion Lika, më pas të argon, një fjerë Pashaj, me kokë Smajli. Në bëndon të kë Uçe. Kërë në djati të dhe Smajli. Kërësimi ditë të për i uli, ka dërryrë Karabezë, më pas dhe Pierre Boja, dërgon topin dhe kë Izuçuku, si ka leshi e përvon të ullën pas u dhe otë. Progni. Do bilion dhe kuqe. Më pas Hoxha. Të rëkët të prafa Yli Hoxha, dërgon topin në kraunë e majtë e kë Hallaci. Të piti për para, dretin zonës kalla. Arritë në kontrolloj saksisht topi marë Morina. Provon të avancojë vetë, pasimi tek Gilberto. Është sakt në kontrollin e topit braziliani. O pas edhe Izuçuku. Është simin e Karabecit. Izuçuku ka dërguar atë top përpara. Është një sakt si në mani Gumana, pasimi i sakt në gradën e majë dhe Krenago Kalari përballë të Ismaili. Topi i gabuar i Kalari që ka ndërhyrë Henri Uçe, më pas si Kalleshi. Provon kaloj, nuk ka asnjë gjyqtari, më vjen rregullisht loja. Taku. Kursimi i brenda zonës tek Gilberto. U pas këtu, shojmë, nuk ka zëtë gjyqtari, Kërçiku provon goditje, në topi devijuar nga Malota. U pas Cikalleshi, për mjaft mirë, largon topin në Sina. Ku për para një zonë, ku ndodhe Gilberto, cili nuk arrit do të kontrolloj, Uçe. Edhe dhe kë Hallaci. Ku për para. Kirboja. Henri Uçe, to vinë edhe kë Cikalleshi. Rëmonda mbaj me Cikalleshi, pas e ka umre, ka marrë një pjerë në Selemani Ndikumana. Në këtë duel të shmë me Prognin. Në rrinë të argojnë një pjerë Reynaldo Kalari. Henri Uçe, to vinë edhe kë Pierre Boja. Në të bajtojnë nga firë Pierre Boja, edhe më pas të të majtë e kapiteni Rahman Hallaci. Kërësimi i nartja huar do të përgjëdhjë me kokë. Kraunën gjatë përvon këtu, Izuçuku, por topi ka dalje zhvijë sensore. Rivojnë e që përvojtë këpasi për para dhe kë Pierre Boja. Shqecimin e Gentian Muqës dhe këtë në prapa do Veluqe. Në qëndër Progni, përvon dhe këtë prapa, por në bërë mënyrë ka buar e ka marrë mja firë Mario Morina. Nësim rëtmajnë dhe kësili manë në Ndikumana. Karabeci. Si Kalleshi. Në ko që ka një rëtarë dhe dëptuar në radhë jeti sakt. Ndikumana, provojnë sërish për para Bardhe Blutë. Gentian Muqa, në ko që kam vetë shtyrë furilojë dhe Sokol Cikalleshi, e sa avjojnë aksionin Torjen, Dikanovic, Hysen dhe Peter Sustua.
Yli Hoxha. Arrinda mbajnë mirë topin. Devion Delić. Ej, do të kemi të bëjmë me rimënja nësore i përket Ndiku Mana. Majt Hoxha. Gjithës të në mjaftë njërë kraun tjetër, të ku do dhe të cika leshë njërë në zonë. Afro zonës, pasimi është të qëndër, të fili, ndalët nga Malota, Almuqa, Henri Uqe, Boja, Halaci. Ko që ka një problem për Malotën dhe gjatë. Smiley. Halaci, Henri Uqe. Këtu në fazën e parë, Vllaznia fitonte me rezultatin 3-1 në këtë stadium, ndërkohë që rëndeshjen e kthimit përmbyste gjithë. Henri Uqe, Boja. Edhe të Henri Uqe, Sykaj. Tafili. Dibra. Braja. Henri Uqe. Smiley. Ka e devim nga në Beqirit, kontrolon Boja. Edhe një tjetër sulmues i kamerunë në pasimin e qënë, Henri Uqe. Vjen në kjo goditje për sëri Uqe. Kërkojnë goditje nga kjo në ditë vëndasit. Por gjithtarët është vetëm në vene fundore. Të qitë dojtarët e Vllaznisë të gjusë në fushën e tyre. Almuqa, Henri Uqe. Halaci. Edhe të Henri Uqe. Hysa. Këtë Hoxha, provo një kalim e ndalë. Eldin Beqiri. Almuqa. Progni. Kësimi në zonë. Henri Uqe. Malota. Këtë një ditë Hoxha, të për i forta i top. Për i vënë një ansore. Kruja. Nikolic. Dibra i është marrë topi pikës një Almuqa. Henri Uqe. Boja. Një tre futbolist pranë ti. Boja. Topi që ta konsërish vënda se një ditë dënimi do të përsëritet. Boja. Halaci. Almuqa. Smajdi. I Kruja është vendësojmë japë mirë. Aty ku gjënë Shtupina. Këtë në afsirë Shtupina. Nikolic. Henri Uqe. Almuqa. Nga prapa në rrërja ndajti. Mjapë mirë Vllaznia në këtë minutët para. Pavarësisht se me shumë mungesa. Smiley. Henri Uqe. E top të largurë jashtë vjojnë këvizuese në rivënë janë sore. Shtë të kështë Elvin Beqiri. Almuqa. Henri Uqe. Hoxha. Anti Beqiri. Halaci. Boja. Luja, Boja. Topi që mërë mjafë nga najka me në nasit. Henri Uqe. Braja. Të duella pikisht e syke dhe Bojas. Beqiri. Ndalë Halaci. Boja. Henri Uqe. Në qëndër Almuqa. Halaci.
Vjen më pas këtë topi ulët. Henry Uçe në pozicion ballor. Zhvendësohet në krahun tjetër Smiley. Këtë krosimi, gjithin Smiley. Vjen këtë topi lartë në zonë, Boja me kokë. Jo në kuadrat. Jo në kuadrat, kjo godit. Halaçi. Boja. Henry Uçe. Almuça. Në krahun e djathtë, Ilir Smiley, topi është për të. Afrat Hysa në duel shpejtësie me Bocin. Edhe dhe Hysa vjen krosimi. Vuja Dinović. Henry Uçe. Progni. Po një dhe Hoxha. Vjen në rrëja Beqir. Topi që mbetet aty për sëri. Progni. Zefi. Arrin të rikuprojë mjaft mirë. Mateo Zefi. Boja. Hoxha. Henry Uçe. Kontrollon kronometrin. Fari Pashaj, më pas është Halaci. Vjen cjelizimi, Bardu Pashaj, në dhëtë njësa e parë, në zëqyri meri, Uksi 0, vlasë. Vja ndalët nga Henry Uçe, Nikolic, Smiley, Hysa, Almuça, Eli dhe Smiley. Bukçevic, në qëtësi, Zefi, dërzon të për një dhe Zefi. Kontrolonë këtë qaste, Igli Almuça. Pasimin në qëndër, Henry Uçe. Kraun e majtë për kapitin Halaci. Hoxha. Dërën e beqirën dhe i dhe për piqet Hoxha. Këtu një... Vuja Dinović. Progni. Boja. Bravo, bravo, Dio! Nëmbër më pas Tafili, Boja, edhe i dhe Smiley, Henry Uçe, mjaft mirë për Smiley, vjen pasimi, ullet në zonë, Almuça, Henry Uçe, Halaci, Boja, Almuça, Henry Uçe, edhe i dhe Boja, Jenke në rrje, Elvin Beqirit, ka nërgur të për në nivellin nësore. Nërgohen Vuja Dinović. Trotë të Braja, Mekov, Almuça. Në kraun në majt, jëndët Halaci. Boja. Ndullë apsirën të qaste Sykaj. Nikolic. Të kampionatit, ndeshtë në fazës parë, ishte java 2 të fakt. Skuadra e Blaznis, fitojmë rezultatin 3-1. Gati Smiley. Ka largur Zepi. Arrin të largur një top të rezik në të qaste me sushori. Boja. Henry Uçe. Topi që rikthehet edhe një tjetër në zonë. Jo mundësi për Progni. Ndale. Almuça rëzohet më pas këtë ditje. Goditi nga këndi. Goditi nga këndi. Katinović. Pas të ditje Hysa. Halaci. Henry Uçe. Boci. Është sëri Boci, largon me kokë. Jude Lambraja në zonë këgjendë Hoxha. Progni. Henry Uçe. Edhe një tjetër Gerard Progni. Halaci. Boja. Almuça. Smiley. Autori golit Hysa. Edhe i dhe Smiley. Sykaj. Ergoma Lota. Henry Uçe. Progni. Jendëryja Sykaj. Të nëkupëron. Kluja Dibra. Kluja. Topi që këtë prapa për Bardullën. Pasimi prapa. Julian Braja. Pasimi në drejtim të Prognit. Smiley.
Henri Uçe, Halaci. Çka për topin hëm për Alilajn. Boja, Cikalleshi. Henri Uçe kërkodhë një titër, Pierre Boja. Smiley, kapsir. Smiley. Henri Uçe. Pierre Boja. Husa. E rolin edhe të një mbrojtësi Gerard Prokni. Hallaçi. Henri Uçe. Dojë do të vazhdoj. Pierre Boja. Lena me kok. Ziqiri. Dhe më pas Lena me këtë top të kjo prapa. Pierre Boja, porta shbosh. Ka largur Kuqi. Henri Uçe. Pasimi prapa. Hallaçi. Edhe jeti tërë. Henri Uçe. Vjen ki pasimi. Vjetë zonë për cika leshin. Vjene fort goditja. Ka nda në burtjeri. Dhe Beliu. E bën ansor. Begaj. Ka një ndryt të shejajt. Shkën të goshë të një dhe usën e gërë shkën si me Begaj. Ati Husa. Zekiri. Një Zekiri. Vizje Zekiri, gjatë të tërë një mërë nga në Henri Uçe, propon një dhërë gërëzim për Hysën në duelin me Veliu në rekjot të dative të forë Hysës. Nuk ka një të gjithë po adë. Lutësi. Dikanovic. Veliu. Zekiri. Pinë brapa, aty ku është Hallaçi, pasimi është i sakt në mezin e fushës. Me sfushori me numri 19, Uçe kalon topin, pritet për sëri krosimi, qojmë Hoxha, vjen një topi lartë në zonë i cili devijohet në kraun tjetër, vion aksionin tërko. Një ndërhyrje sakt. Ta shumë është numri 4, Ylli Shameti, provon këtë pasim në thelësi qojmë, tjetër ndërhyrje shumë e sakt, do thënë nga mbrojtësit e skuadrës Kavajës. Ndërkohë që niset në kraun tjetër nga përgjesi transmetimit Romeo Kora, kërë tekniku Agi Minga, duke vijuar më pas me Joni Ruçin, Marlin Nerin, teknik për sëritje, duke vijuar me Agi Mruçin, mjeshtrin e zërit, e shumë e shumë teknik të tjerë, duhe thënë, ndërkohë që ndikim të aksion, Shameti, dy luftime kundështarët, Izuçuku, Arin Pasoj, Uçe, ndërkohë që këtu është Cikalleshi, pason në kraun e majtë, gabon plotësisht, dorëzon topin, Mustafa. Rikraut djaft te skuadra vëndase. Rahman Allaçi e kalon topin te mesfushorin me numrin 19 Uçe, i cili luan pozicionin e Alikaj, tashmë të larguar mesfushori i qendrës. Për të ndjekur ekipin e tyre. Dhe padyshim në këto momente janë të nervozuar, do të thënë të zhgënjur nga paraqitja e skuadrës së tyre, e cila është duke u mundur deri në këto momente me rezultatin 1-0, por për më tepër nuk është se po prodhon atë lojë të shpresuar dhe atë lojë të kërkuar të skuadra Kuksian. Të avancuar në kraun e majtë është Hoxha, në kraun e djathtë Prokni dhe qendror Cikalleshi. Në sulm, në hije deri në këto momente është numri 77 Izuçuku, shumë i përgjumur, duhet thënë. Ylli Hoxha, vjen pasimi, pikërisht e Izuçuku, shojmë të dalje. Ka mbulimin e kundështarit, pritet kush i spostuar në kaunë e djatë nga Starova. Është kthyer topi disi më mbrapa. Provon Uçe, nuk arrin dot pasoj siç duhet dhe njërë tjetër me sfushori. Tërsisht i gabuar, tërsisht i gabuar ai top. Tashmë sposton topi në kraun e djatë, në kohë që vjen i krosimi i lartë në zonë. Nuk arrin dot Izuçuku, ndërsa këtu me sa duket ndërhyj gjyqtari Iti. Provon Uçe, e kalon topin të Dritan Smajli, kërcen topin në teren, por e ruan kontrolin. Ylli Hoxha, ka mbulimin e kundështarve, Berisha, kërkon t'i marë topin. Gabon, tashmë një top i ullët në zonë, ka një devijim, tenton Mustafa,
nuk arrin do të pasoj, është dëptuar me sa duket. Në kohë që Cikalleshi kërkon të nisë kundër sulmin në kraun tjetër, provon Gerard Progni në dy luftime kundërshtarin, nuk e pason topin atë mes fush, apo do të jetë një lojtar, një sulmues i lirë, pra për të zhvendosur. Të shohim sot ka kaloi me dy sulmues tekniku Starova. Pierre Boja e bën topin. Preferon këtë pasim përpara, topi mjaft i bukur çojmë, është Cikalleshi. Dhe duket se ka një dorëre të saktë, shumë guxim. Cikalleshi. Henry Uche. Me pasimin zonë për Pierre Boja në këtë duel shpejtësie me Rahmanin. Arrin të marrë topin Pierre Boja dhe shikoni këtë lëvizje mjaft mirë brenda zonës Pierre Boja. Vjen kjo goditje por ku Cikalleshi. Kushmeri. Henry Uche, edhe një dhe Cikalleshi. I përzu balon me kvadratin e portës, kjo tentativë që përfundon shumë larë kvadratit. Miri, dueli fituar me Cikalleshi dhe një dhe Demiri Dunkovic, provon një vertikalizim për Mario Sasser. Henry Uche, kapiteni Progni, nuk shërben si shduhet. Shkëm të aksion, Alban Hoxha, Halaci, Izuçuku. Topi që mbahet mjaft mirë nga ana e Solomon Izuçukut. Demiri. Ushmeri edhe jetë Izuçuku. Edhe dhe Cikalleshi në duelin me Krasniqi. Lojë të vazhdoj. Ka larguar Pierre Boja. Mjaft të shpejt, Mario Sasser bën në vështësi, malotën lojë do të vazhdoj. Përëndojmë për një goditë dënimi në këtë qaste të kujt. Rahmani të përgjikthet të përgjit Halate, Renato Ishmeri. Halaci, mban topin brënda vejë këzuese. Henry Uche. Albinan Sori, takon skuadrës e kuksit. Musole. Ka largur këtë qaste Gzim Krasniqi. Henry Uche me topin e dhënë në krahun e majtë për Cikalleshi, ka zonë të lirë ndërkohë dhe Hallaçi që afrohet. Ngri Cikalleshi. Pikërisht Hallaçi në krahun e majtë vonohet. Pyet krosimi i cili vjen. Dunkovic. Shmar të nga Gerard Prognit. Musole. Uche. Hoxha. A pozicion e shtuaj për Mario Sasser. Afrot Mazreka i gati për t'ju në fushën e lojë, ndërkohë që ka nisur me shpejtësi loja Henry Uche. Progni. Mendosëm në qëndër Progni. Progni, kjo e vizje tira kreo në maj, por përfundon jashtë vjeku vizuese. Halaci me kokë. Antanasajevi, që ka më përsëri shtopin. Pierre Boja. Henry Uche. Edi Halaci sërish Henry Uche. Progni. Halaci. Sri Nigeriani Henry Uche. Dikanović, Renato Malota. Dikanović. Pierre Boja e pastë ndryrja e Ramanit e Henry Uche. Cikalleshi. Shërbet Halaci në ndryrja Krasniqit, rivenja ansore. Në momentin e duhur kjo ndryrje Besnik Krasniqit. Cikalleshi. Halaci. Vjeni në ndryrë Izuçukut, Uche. Progni. Pastën, lyrja Renato Malotos, Krasniqi. Demiri ka u dhe gjithu para, Henry Uche me pastë, kraun tjetër, së gol, Cikalleshi, kapsir.
Një Cigaleshi, preta finit të laqit, Cigaleshi bonohet, vjen kjo goditje. Shkëm nërko, këtë kalim në greunë ma Cigaleshi, e afrot zonës, një vjen Cigaleshi, kërkon apsir, Cigaleshi sërish, kërkon apsir, goditja. Kërkon të zhjith gjithka vetë, Sokol Cigaleshi, Henry Uche. Halaci. Henry Uche. Lartë në jutë zonës, përpikjët i Zuçuku. Mazrekaj. Në duelin me Cigaleshin, edhe një tjetër Mazrekaj. Ibrahimi kërkon hapësirë, edhe një tjetër Ibrahimi pasimin në qëndër. Saser, ndale, pastër nga ana Henry Uche. Kam si dalë përpara skuadra e Kukës, shikoni. Janë në vijën e parë sulmit. Pierre Boja, Solomon Zuçuku në krahun tjetër pret Cigaleshi, por tepër i fort ky pasim nga Pierre Boja. Hallaçi. Cigaleshi. Henry Uche. Pierre Boja nuk ka rinë ta kontrollojë tonë siç duhet Kamerunasi. Duket se e ka marrë mjaft lehtë aventurën e tij në kampionatin shqiptar. Ibrahimi. Pasimi është në qendër, megjithatë atë ka rikëpëruar Henry Uche. Izuçuku. Edhe ide Henry Uche. I vetëm gjysë fushën e skuadrës së Partizanit, i shmarrë top nga ana e Labinot Ibrahimit. Cikaleshi. Henry Uche. Shërbet Hysa. Pistonin duhet Ibrahimit pas Shameti. Progni. Ti Progni. Provoni Verigali. Azreka e prit grosimin cili vjen në i sakt. Ka largura Allaci. Në momentin e dur, Henry Uche. Cikaleshi. Hysa. Këtë një Bilfort Hysa. Edi. Izuçuku. Henry Uche. Ka goditje dënimin në favor të skuadrës së Kukësit.